Tërmeti 26 nëndorit në qytetin e Durrësit shkaktoi dëme të mëdha dhe në objekte arsimore. Një sër shkollash kopshe u dëmtua në këtë qytet, ndërsa viti i ri arsimor pritet që të nisë më 14 shtator. E ndërsa të gjithë, prindër e mësues kanë dilema se si do të shkoj ky vit i ri mësimor në kushtet e pandemisë së COVID-19 në Durrës për shkak të problemeve që ka lënë nga pas tërmeti, situata është dhe më e vështirë. Kryetaria e emëruar e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, thotë se për 10 objekte ka nisur procesi i rindërtimit, ndërsa numërohen 29 të tillë. Shkollat të cilat janë pjesë e procesit të rindërtimit nga fatkeqësia natyrore mbarojnë në fund të muajit nëntor, sepse afatet e kontratave kanë një e caktojnë këtë gjë. Bashkia e Durrësit ka rreth 29 objekte të cilat preken nga procesi i rindërtimit dhe rikonstruksionit pas fatkeqësisë. Ndër këto ka filluar puna në 10 objekte dhe presim që jemi duke hartuar projektet dhe preventivat përkatës për pjesën tjetër në mbetur. Sako pranon fakti se situata ku ndodhemi për shkak të pasojave tërmetit dhe tashmë pandemisë COVID-19 është e vështirë, ndaj dhe apelon për kujdesje tashmë që dhe fëmijët do të ulen në bangat e shkollës pas një muaji, duke kujtuar se dyert e institucionit janë të hapura. Situata që po kalojmë është nuk është e thjeshtë, është e vështirë. I kërkoj që të ruajnë masat dhe patjetër distancimin social, të vendosin maskat dhe të kenë prioritet jetën. Pastaj bashkia është patjetër është një institucion i cili është me derën hapur për çdo ankesë që kanë qytetarët, duke u fokusuar tek procesi i rindërtimit, pasi është qyteti më i dëmtuar dhe kemi ndjeshmërinë më të lartë lidhur me këtë temë, por sigurisht jeta është e parë dhe ruajtja e saj në këtë situatë pandemie është prioritet. Duhet të jetë prioritet edhe për vetë qytetarët, jo vetëm për institucionet publike. Më 14 shtator pritet nisja vitit të ri arsimor, por në bashkinë e Durrësit, si më e prekura nga tërmeti, do të ketë skenar të veçantë për mënyrën e funksionimit të procesit mësimor, ku 29 objekte arsimore tashmë nuk do të jenë në funksion.